për në një farë forme për ta mbrojtur edhe nga gazi lëcielës, por edhe nga ndërhyrja e forcave të policisë. Ndërko, vijon të hidhet edhe gaz nga ana e punonjës. Shoqërohet një person nga... Po, Sokol, po shoqërohet një person nga policia, se të pashë që kam edhe pamje të tjera edhe nga pozicioni ku t'i je, kështu që më ndojmë her pas seri t'i komentoj, ka njerëz në taracin e selisë partisë. Mund vjosh, Sokol, me atë çfarë shenë pozicioni ku ndodhesh. Po hidhet gaz lëcielës, vjon fakt që të ketë hedhje të gazit nga ana e